Bismillahirrahmanirrahim. Po ju përshëndes të gjithë këtu prej ambientit të xhamis Baraklis, pra afër sërisë së Këshillit të Bashkisë Islame në Prizren. Dhe vërtet me shumë kënaqësi, nuk është bashkëpunimi i parë që e kemi me shoqatën e Snaf dhe me kryetarin Varis Xhelani. Kemi pasur edhe në të kaluarën, por si vjet kjo forma, ky regjimi i masave që ka prodhuar pandemia COVID-19 i ka shmang disa iftare dhe Zoti i dhash bereqet shoqatës e Snaf dhe gjithë antarëve që kanë kontribu, me gjithë se kanë mundur të mos ta kursen apo të mos me që se kanë bënë dhe iftarën tradicional që e kanë, këta kanë vendosur ta shëndrojnë në një formë tjetër, një bamirësi e që sigurisht se është shumë e rëndësishme në këtë kohë kur populli ka nevojë. Si Këshilli Bashkisë Islame i Prizrenit e vlerësojmë në radhë parë shoqatën e Snaf, që është një përfaqësim i atyre zeve tradicionale të Prizrenit, kur qyteti i Prizrenit ka qenë ai qyteti origjinal pa këto parashtesat e prapashtesat e mbishtesat edhe ato zejet që dikur kanë qenë tradicionale të këtij qyteti, sot mbasi janë anëtarë të shoqatës e Snaf, cila me një pedantri po vazhdon të kultivoj atë frym e që Prizrenin e bën të veçantë jo vetëm Kosovë, por edhe në trojet shqiptare, edhe në Balkan Besa. Nuk mund të mos i falenderoj të gjithë ata donator që i kanë dhuruar këto pako, e sepse një falenderim kuptim plot u takon atyre dhe të gjithë të tjerëve që në këtë fazë të pandemisë e në këtë muaj të madhërisëm të Ramazanit vërtet kanë dhuruar shumë ndihmë vullnetare përmes Bashkisë Islame të Kosovës, përmes këshillave të Bashkisë Islame në përteren, përmes shoqatës Bereqeti, e cila tashmë është bërë adresë serioze për grumbullimin e ndihmave dhe për shpërndarjen e tyre tek familjet që kanë nevojë. E vërtet një mirënjohje kuptim plot e u takon të gjithë bamirësve, gjithandej Kosovës, por në mënyrë të veçantë këtu në Prizren, se këto ditë vërtet ne si Këshilli Bashkisë Islame i Prizrenit, si shoqatë Bereqeti, por edhe si imam, kemi qenë ndoshta ndër personat më të kontaktueshëm pikrisht për punën e ndihmave. Dua ta falenderoj përzemërsisht kryetarin Varis Xhelani, kryetarin e shoqatës e Snaf, që me këtë dinamizmin e tij nuk është duke u ndalur, edhe gjithë bordin e shoqatës e Snaf, anëtarët e bordit, të cilët vërtet asnjëherë nuk e kanë ndalur ndihmën, po edhe bashkëpunimin me Këshillin e Bashkisë Islame të Prizrenit, na takon që këtë angazhim të tyre publik, këtë angazhim të tyre për ruajtjen e atyre zeve tradicionale të Prizrenit, t'u aqmojmë e t'i falenderojmë se pa ndihmën e tyre vështirë se Prizreni edhe do të ishte Prizren. Mas pari ju uroj të gjithëve muajin e shetë të Ramazanit. Esnafi, shoqata Esnaf prej themelimit, do më thonë prej vitit 1994, organizon iftare me antarët e saj dhe me misafirët e saj, ku do më thonë kjo është bërë tradicionale, por për shkak të pandemisë COVID-19, si vjet nuk kemi mundësi të realizojmë iftarin tonë. Por fal donatorve, fal antarve tonë që jënë konë gjithmonë gatshëm për solidarizim, për ndihma, edhe si vjet, do më thonë, për ndër të 15, ditën e 15 të Ramazanit, e kemi vendosur të bëjmë pako ushqimore për nevojtartë, dhe sot me vendimin e bordit të shoqatës, kemi vendosur të këto pako të dhurojmë Bashkisë Islame të Prizrenit, do më thonë të dega, do më thonë të shoqata Bereqetim. Ju
ju uroj edhe njerë muajin e shenjtë të Ramazanit dhe shpresojmë që ky pandemi të kalon sa më shpejt dhe të kthehet normaliteti dhe të vazhdojmë jetën normale.